të dashur nxenës, si që po ju thoshtë e zyshëtati, se ju nuk më të gjoni, 12 juris a hati, sotën e ekskursionë do të shkojme në një qytetë shumë të veçantë dhe të rëndësishëm të historisë tonë. Pra, e kam fjallën per, e kam fjallën për një qytetë të rëndësishëm që i filonë emri me shkronje në ke. Carbonara! D'akordu, ju afrove dhe nuk eshte. Ure, kazinoje, kazinoje. A, zoti fiksim që kë jeni largë, alternativ tjetër orke. Kaja bulon. D'akord, atë herë, ju afrove, po nuk eshte, se fletës dyshëtati, po juve 12 juris a hati. Atë herë po u theme që është një qytet i rëndësishëm, fillonë me ke, dhe jemi në autobus morë birë se s'kam që të bej. Fillonë me ke, edhe është qytet i Skënderbeut. Ua, është korqa e! Jo, po konjaku! Aha, pra ma! Ku ka qytet? D'akord, alternativ tjetër? Mille? Sytë qka e zyshës qohë? Êshtë Kruaja! Ullu ti me ullu ti i gjekë gjitha! Ullu me e të! Bravo, Gencke, bravo! Êshtë Kruaja, është një qytetë shumë i rëndësishëm për historinë tonë. Jam shumë e lumëtur që në këto dhe timë kanë erdhur bashkë me juve dhe prinderit të tuaj me qeni si kafshë të zgjidhura nga zinxhirët. U dhe tim të kenqëm edhe dhe gjojni zyshëtati se 12 ju risa hati. Bani edhe shënime rrugës. E sa burgë falj. E, o babe, qa bu... I që mërë bukën me vete se do marrë shtyrën sytë Romeos me o ba. U, mirë. Kusht ka thonë, ngriju më, ngriju, ik më rrim funda nejme nga i pjeshme, i ka nejme. O, Genci, pa hec mërë funde gocat. O, i ka nejme. Ullu me, ullu. Ue, që kalamane. Erdhe të këtyr. O, vidrit në siqkë. Mësër se tati, jo erdhe të këtyr të këndëm i qëkën. Siqkën, Gencke? Po. D'akordë. Cickat, si ato të tuat. Uj, cickat. Nuk o gjende në dynja cke. E cke. Luma i që i ka shijuar. O Genzi, zem qmene bashkë me këtë zyshtati, që kjo këngë me cickat. O Genzi, na i gjonat ma. Po kënë mo gjithë shokte mie. Bonbonet, bonbon. E nësës bon, don, don. Don. Po që uën të të si, bonbon. No, prak, no! Bëm, bëm! Yeah! Bro, bro, bro! Da kërë të faleminderit, mam ka Gencës, mbaj e shënime gjatë rrugës, sepse sotë është një ditë shumë e rëndësishme, sepse ne do të shikojmë pallën e Skënderbeut. Që nojë? Po që e pallë e thuti, me kjo pallë për vete, ma. Kjo s'ka simbama. A kupto, i duke shti pjeshk. Skandal! Yeah! Po, po, po. E, njo qike, zysh tati pjeshkeshe. Vjedhëm sire si pjeshke ka rëna pema. E, pa, pa. D'akordë. Falevinderit zoti fiksim, qke po. Une nuk kam rënga pema, se jo për gjepo nuk jam në pjeshke, po jam një darë dhe vendi. D'akordë. Si që po theshnja, sot është një ditë shumë e rëndësishme. Pome. Normali që unë ditë e rëndësishme, sepse unë e në ori, kena diçka për t'ju thonë se na i ka po gzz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 z
Here, baba. Here. Qa qe, qo që thje tje? E di shteti. Ore, Romeo. He, baba. Ku shkoj e ndra i me, Romeo? Digje, une. Digje. Për ko këtë e nësë digje? Ore, me ke u lidhe, qështu lidhe kështu tje? E di shteti. Ore, djo. He, baba. Po të lea jo të besh mjek tjere qyq. A është digje e di shteti e të keqe vlaj. Shteti, vetëm të shteti besimi, vetëm të shteti. Ore, që është kjo punë, ore? He, baba. Unë të bjenë shkot, besh mjek, ti vetëm e ben vjerë këtu në mes krujes mua. Po mirë, gjohë këtu, mi qëllo me plem. Qofë që e dosë ke besim, qëllo me plem, po tem. He. Me, unë s'kam qëllo në një me plem. Me plem. Ere, Romeo. Po mire, baba. Qëllo e djali me plem, he? Igade, igade, igade. Kut vete, e të vete, baba, kut vete. Ore, igade. Ore, kushta ti kështu? Igë shprej, unë. Ta shteti e baba, me shteti, vetëm i shteti, baba. E ndra ime, Romeo. Saj po të kjo. Pam, ta, po. Oj, në kuku! No! O, ku shë ka prek me dërë të sëllë të me për krytë stëllë, shtë të së bashkë të dhe bëgë, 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 të dhe bëgë. Ore, ti, o ti që fletë turqisht. O, papa. Kjo këture, se unë s'kam djallë për martuare, mervesh ti. A që shto, a? E, djallë la bëjmë mjekun. E që plonë që në qëto një rëpt, që shto që shto rëpt? Ta shi për ta shi, babi kemi plan të bëjmë një foto dhe ta edhe në Facebook. Po, unë së më lidhjen serioze për momentin. A, udonë, lidhe në njerë, pasaj njerë. Ua sa bukë, pa më genci, po mërëse mu nga shok të tuj mërë genci, po si së më gjave mu, si nuk i nave, njerë gjonat nuk i nave, se më qmene, kam thonë bosi a ku nave a restoran dursit. O zoti mëf, o zoti më plasi, shpirti nojnë dit me ty, mërë qelë psin, po lidhu me i femër mërë, po lidhu bo e pisë milamë, se më qmene mërë genci. Mami e ke gabim, unë protestoj. Që do protestoj? Ere, a vaqë se nga në theve të rinde. Sa do protestosht ti, ma ti s'ke kapi femër me dërma. Shikuri, ri me tati, me zysh tati. Tati 50 vjetë beqare për vetën e vetë, mërë. Ore, lere. Tati do të qisim dritë ty, mërë qelpsin, kalamo, se manzive, mërë qelpsin. Vajti, zonje, lere da një qani alli mua, që vajti mberi gjysh këtu e i rrugës për në kruj, ju më thoni mua ter. Po baje, Mo e mërë se e më përgën binet, mo e mërë.